Kryeministri Rama tha se opozita nervozohet dhe bëhet e papërmbajtur kur ajo thyen kockat atyre me oratorin dhe gjuhën prej politikani. Gjithashtu ai ka argumentuar se pse është kundër koalicioneve teksa ka sulmuar partitë e vogla. Kryeministri Rama ka reaguar ashpër në lidhje me gjuhën e përdorur në kuvend nga opozita parlamentare, por edhe në debatin e bërë jashtë ambienteve të kuvendit mes deputetëve Valteri dhe Gjiknurit. Rama tha se opozita nervozohet dhe bëhet e papërmbajtshme se ai ju thyen kockat atyre me oratorin dhe gjuhën prej politikani. Ndërsa opozita në kuvend me gjuhën prej rrugaçësh thyen vetëm themelet e bashkëtesës dhe edukatës elementare. Maf, mes meje jush dhe atyre jashtë, mes nesh jush dhe atyre jashtë. Nëse ju e m'gjeni mua në gjithë historinë e fjalëve të mia, një herë që unë t'i e ndrejtuar dikujt, qofte Saliut, duke i thënë ti e kriminel, ti e narkoman, ti e mashtrus, ti e kështu e ti e ashtu, atëherë ke i drejtë tonë i emisoj. Po e di pse? Sepse këto nuk janë fjalë që mund të dalin nga goja e dikujt që përfaqëson të tjerë. Këto janë rrugaçëri. Kjo është rrugaçëri. Më vjen keq për zonjat që i përdorin këto fjalë, nuk dua t'i fyej, po këto janë fjalë rrugaçësh. Vetëm një rrugaç del në rrugë dhe i turret tjetrit duke i thënë fjalën e fundit. E duke i thënë fjalë të cilat, nëse janë të vërteta, për një politikan, ai politikan nuk e ka vendin fare këtu. Kryeministri Edi Rama ka argumentuar se pse është kundër koalicioneve, teksa ka sulmuar partitë e vogla. Për cilën unë jam fshehur ndonjëherë, unë nuk jam udhëheqësi i Partisë Socialiste për të ushqyer partitë e vogla. S'është fare ky qëllimi im dhe nuk është fare kjo detyra ime dhe bindja ime është që asnjë parti e vogël në historinë e pluralizmit nuk ka sjell asgjë të mirë për Shqipërinë. Partitë e vogla janë grupe shantazhierësh. Partitë vogla janë grupe interesi që krijohen kapçat kapësh. Partitë vogla janë ato që kanë shqyer më shumë se sa të mëdhat, më shumë se sa Partia Socialiste dhe Partia Demokratike plaçkën shtet.